Shqipja sot reflekse për krizën e gjuhësh, ligjërata e mbajtur nga akademik Recep Ismaili këtë të martë në qendrën Sotir Kolea të bibliotekës kombëtare. Problemet me gjuhën shqipe në ditët e sotme, hapësira e madhe që po merr gjuha e folur në raport me atë të shkruar, roli i shkollës në mësimin e shqipes dhe ndryshimi i gjuhës standarde nga vendosja e saj deri më sot, ishin mes të tjera është disa nga pikat e ligjëratës të mbajtur nga akademik Ismaili. Mësimi themelor i lingvistikës ndër shekuj është se gjuhët ndryshojnë. Ky postulat duhet të jetë në themelet e një pjese të madhe të asaj që është identifikuar aktualisht si krizë e gjuhës. Përmes propozimeve të gjedhëve gjuhësore të kohëve dhe të rrethanave të tjera, të ndonjë shekulli tjetër, përmes imponimit të normave jo në përputhje me një numër të madh folësish, sikur i ndihmohet krijimit dhe amplifikimit të krizës. Shqipja letrare e kultivuar pas viteve 40, shqipja në hapësirën shqiptare në Kosovë, raportet mes toskorishtes dhe geknishtes, kontrolli i gjuhës nga propaganda politike dhe ndryshimi si pasojë zhvillimeve të reja, ishin gjithashtu disa pika të tjera ku ndal ligjërata e Ismailit. Ka autor që këto çështje i kanë parë më parë si një krizë politike lidhur me gjuhën. Shqetësimet në rrafshet të këtilla të ne reflektojnë dinamikën e zhvillimeve të panjohura më parë në historinë e shqipes. Jemi dëshmitar të zhvillimeve në rritje të proceseve të standardizimit dhe të stabilizimit të përdorimeve në këtë nivel. Në tri dekadat e fundit, Shqipja po jeton fazën e zhvillimeve të papërjetuara më herët në historinë e saj. Krahas ligjëratës në ambientet e qendrës Sotir Kolea, të pranishmit patën mundësinë të vizitonin edhe një ekspozitë me botime të ndryshme të akademik Ismailit.